Kryeministri britanik Rishi Sunak ka reformatuar sot qeverinë e tij një vit përpara zgjedhjeve të reja të përgjithshme, ku ai ende ndodhet 24 pikë pas opozicës laboriste në sondazhet e opinionit publik. Viktima e parë e ndryshimeve në kabinet është Suella Braverman, ministre deri tanishme punëve të brendshme, e cila është shkarkuar për shkak të komenteve të saj acaruse si dhe minimin e punës së policisë britanike në kohën e protestave të mëdha pro-palestineze në Londër. Komente të bëra këto në një shkrim të saj në gazetën The Times të Londrës. Kujtojmë se Suella Braverman ka qenë po aq kontroverse edhe me komentet e saj një vit më parë për emigrantët shqiptar të ardhur me gomone, duke cilësuar ardhin e tyre me fjalën pushtim. Ajo qëndron dhe pas politikës së dërgimit e emigrantëve të ardhur me gomone në La Manche në Ruanda, legaliteti i së cilës do të vendoset ditën e mërkurë nga gjykata supreme e Britanisë, e cila dhe mund të kundërshtohet sipas spekulimeve. Ndërkohë, në një zhvillim interesant, kryeministri britanik David Cameron do të jetë ministri i ardhshëm i punëve të jashtme në kushtet e krizave të mëdha ndërkombëtare. Reformatimi i qeverisë britanike ndodh kur konservatorët ndodhen në pushtet pas 13 vjetësh dhe në zgjedhjet e vitit të ardhshëm ata pritet të humbasin, edhe kur në sondazhe ndodhen 24 pikë pas laboristëve të opozitës. Rishi Sunak ka provuar njoftimin e shumë politikave gjatë muajve të fundit, por ato dukshëm nuk kanë mundur të ndryshojnë perceptimin dhe opinionin e britanikëve për qeverinë e tij, dhe fytyrat e reja të qeverisë ka gjasa tien ato që do të jenë në kabinetin qeveritar deri në zgjedhjet e reja parlamentare të 2024-s. Arben Manaj, Top Channel, Londër.